Denoncime keni quhur në prokurori, po a mjaftojnë vetëm ato denoncime? Shikoni, çdo kryetar të bashkisë qarkun e Shkodrës ka lidhje kriminale ose rekorde kriminale. Çdo kandidat i Edi Ramës në procesin monist antikonstitucional është me rekorde kriminale dhe këtë e dinë gjithë shkodranët, gjithë malësorët, gjithë banorët e Vallëbes, të Pukës dhe të Pushatës. Kjo nuk ka lajm. Dhe ky nuk është përjashtim. Nuk kam çmë. Është vetëm qarku i Shkodrës përjashtim. Kjo është një situatë që dominon gjithë vendin, janë me 10 kandidat të procesit kriminal të 30 qeshorit, të cilët janë me rekorde kriminale. Përgjithësitë e Partisë Demokratike dhe të opozitës tani janë për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë. Siç e shihni, siç e dëgjoni, as Edi Rama, as organizatet e tij strukturore, sa i përket stabilitetit, sa i përket gjendjes ekonomike të qytetarëve, sa i përket fatit shumë delikat, është shumë kritik. Sa i përket stabilitetit, sa i përket gjendjes ekonomike të qytetarëve, sa i përket fatit të integrimit evropian të qytetarëve. Dhe ne si opozitë, Partia Demokratike dhe gjitha lagët të bashkuar kemi sot përgjegjësinë për t'i dhënë shqiptarëve zgjidhjet që meritojnë dhe që duhen një orë e më parë për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë. Kriza është prodhuar nga bashkëpunimi i politikës me krimin dhe kriza mund zgjidhet vetëm duke zgjidhur këtë problem, duke ndarë politikën nga krimi. Ndarjet politikës nga krimi pa proces zgjedhor nuk ka. Proces zgjedhor pa garanci që qytetarët nuk do të dunohen dhe nuk do të kenë prapë një situatë tillë absurde si në Shkodër apo anë mbarë Shqipërisë, pra pa një transformim të thellë politik nuk mund të ketë. Prandaj dhe ne kemi ndërmarrë hapat, kemi ndërmarrë për 6 muaj, dhe do të vazhdojmë betejën deri në fund. Kjo është një betejë që nuk e bën për karrierën tonë, nuk e bën për pushtetin tonë, por e bën për të çliruar Shqipërinë një herë mirë nga politika e lidhur me krimin, si para kusht për të dhënë njerëzve zhvillim, punësim, mirëqenie dhe dinjitet. Ky, siç e kuptoni, është një qëllim i cili nuk bashkon vetëm opozitën. Bashkon gjithë shqiptarët e ndershëm. Siç e pam me 30 qershorë. Dhe detyra jonë është gjithë shqiptarëve të ndershëm, pavarësisht për bindjeve të politike, që ju japin rrugën e daljes nga kjo krizë. Në veçantë, kur, siç e thash, as Edi Rama, as organizatet e tij strukturuar kriminale nuk kanë dhe nuk mund të kenë as përgjigje dhe as zgjidhje. As për Valdrin Pietrin, as për Babanin, as për Gjorgo Kajmakun, dhe as për 10 të tjerë të inkriminuar në parlament, në bashki dhe institucionet e vendit. Ne jemi të vendosur të japim të zgjidhje shqiptare. Dhe bashkë me platformën që do të paraqesim para qytetarëve, në dialog me qytetarët, bashkë me zgjidhjet që do të parashtrojmë, do të sigurohemi që rruga e zgjidhjes së kësaj krize të jetë sa më pak e mundimshme dhe sa më e shkurtër. Një gjë ju siguroj. Ka një zgjidhje të madhe brenda vendit dhe jashtë vendit. Dhe kjo situatë e mëndryshme ekonomike, që është produkt i krizës politike të prodhuar nga bashkëpunimi i krimit dhe politikës, nuk mund zgjas dhe nuk do të zgjas. Triumfi i mirës mbi të keqen nuk do të vonon. Dhe për këtë, Shkodra ka qenë, është dhe vazhdon të mbetet simbol i pafishmërisë para të keqes, i triumfit të vlerave mbi antivlerat. Ndaj e që më pyte, nuk kam ardhur thjesht dhe vetëm të akon me qytetarët e Shkodrës, apo thjesht dhe vetëm të ndajnë me qytetarët e Shkodrës, po kam ardhur si që duhet vi gjithë shqiptari në ndershë dhe patriot, të frëmzohet nga qëndresa, menquria dhe vizioni një qytetarisë shkodrane, që është bastion dhe pararoj e vlerave europiane të kombit shqiptarë. Shumë ka qenë në shetër, shtu është sot, dhe me këto vlera, por tashmë jo vetëm Shkodër, por edhe në gjithë Shqipërinë, do të hapim rrugën e integrimit evropian vendit,
të cilën e ka bllokuar politika e lidhur me këtë. Zoti Basha, kur foni zgjim nga jashtë, i referoni ndërkombëtarëve që në ngujnë kërkojnë zgjim. Ka zgjidhje nga jashtë, zgjidhje do të vinë nga brenda. Nga jashtë të kemi miq, që kemi patur miq, me çdo përpjekje tonë për të mundur antivlerat, që ditët e para të ndryshimit të vend nga diktatura në demokraci, por që krizë bukësitë duke për viktimën, apo duke parë nga qielli. Kjo krizë zgjidhet duke u bashkuar, duke marrë fatin tonë për duar tonë. Do të ketë dialog nga brenda, por nuk ka një dialog me ndërkombëtarësh që janë duke intensifikuar takimin. Tani thyer dhe duke nxitur dialogun. Kemi edhe një marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Prioriteti ynë është ja të fund krizës politike. Kriza politike, kapje institucioneve, shkatrimi i demokracisë përfaqësuese, shkatrimi i institucioneve përfaqësuese. Mund të bëhet ja përmes dialogut? Ka ardhur për shkak të bashkëpunimit, ndërmjet krimit dhe politikës. Jo, si do të di, ju nuk uleni me Zotin Rama, nga ana tjetër protestat nuk e larguan. Prioriteti kryesor është ndarja e politikës me krimin. Ishte ndonjë nga propaganda qeveritare. Jo, si do të di. Po mos ishte për protestat, po mos ishte për qendresën, po mos ishte për vendimet e opozitës. Sot vendi do ishte pa shpresë. Sot vendi ka shpresë dhe një nga bastionet e shpresës është Shkodra, për cilën duhet në djenë inkarnar në ratë pashë të letarë, dhe ratë dytë edhe si misionar të zërit të njështë të mejtë. Shpresë, gjitha pushtetit të tikin i humë për të një pashë. Opozita pushtet ka pushtetit moral. Në qëfë se pushtetit të pushtetit të krimit, ishte gabim i ratës Shkodra, jo? Në qëfë se pushtetit e definonit si pushtetit e Tom Doshi, apo të Paulin Stetet, apo të Jumer Lallës, apo të Bajrave, atëherë ky është pushteti i antivlerave. Ne jemi të vendosur të pushtet të arkivojmë dhe pushteti të takon qytetarëve, do të japim qytetarëve cilë do të qeverisim me votën e tyre. Në zëvën e njërës më pak në shkolla, zëti Basha, këtë vit, ku është shpresa? Vetëm në shkollër 4.000 zonës më pak në sistemi para universitarë. Kjo e bën edhe ma akute, kjo e bën edhe ma akute ndryshimin. Shpresën e shikojnë të qendresa shkodranë, shpresën e shikojnë të vendosmëria për të mbrojtur dhe për të ecur me vlerat. Jo me antivlera. Do i jep alternativë Shkodrave. Është lehtë për kulesh për antivlera, veçanti kur parakalojnë qytet me makina me xhama të zi dhe të armatosur deri në dhomë, kur çarkullojnë para të pista dhe blejnë pronat e Shkodrave, por është akoma më fisnike të qëndrosh, luftosh e të fitosh, siç bëri Shkodra. Qëndron sot edhe përballë një sulm një ofensive të tillë që nuk e ka njohur, që nga rrëfimet barbare. Sot qëndron para një rrëfimi kriminal, të cilin bashkë me shqiptarët do ta shpakojmë. Okay, faleminderit. Një moment i për dialog. Ditë mbarë.